Të rinë të qytetit të Shkodrës janë njohur nga afër me mënyrat e përpunimit të historive personale. Qendra rinore Arka në bashkëpunim me ambasadën amerikane solle në qytetin e Shkodrës regjizoren, skenaristen dhe producenten Lara Stolman. Regjizorja bën të ditur se gjithçka nisi kur fëmia i saj vuante nga çrregullimet e spektrit të autizmit dhe ajo krijoi një video me mesazh sensibilizues që fëmijët me këtë çrregullim të përfshihen në komunitet si gjithë të tjerët. Sipas regjizores Stolman, të rinë në Shqipëri ka nevojë për shembuj pozitiv. So we all have stories to tell. Ne të gjithë kemi histori për jam shumë e kënaqur që jam këtu dhe do doja të falenderoj ambasadën amerikane dhe American Film Showcase që është programi që ka sponsorizuar ardhjen time këtu. Unë kam formimin dhe kam punuar në lajme, në stacione televizive dhe në dokumentar. Dhe nga ana profesionale, për vite me radh kam treguar histori që më ishin ngarkuar për të treguar. But then I had a child that was diagnosed with autism. Por më pas, kisha një fëmijë që u diagnostikua me autizëm dhe kuptova që kisha një përvojë personale shumë të rëndësishme që e mbaja vetë dhe që duhet ta ndaja me të tjerët. Ajo që më bëri përshtypje gjatë kësaj përvoje në mënyrë të veçantë ishte padrejtësia me të cilën përballeshin fëmijët të këtij spektri në mospërfshirje, në përjashtim. Të rinjtë me autizëm dhe me aftësi të kufizuara zhvillimore janë të përjashtuar nga çdo aspekt i jetës komunitare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mendova që nuk ishte mënyrë më të mirë të inkurajohej ndryshimi, të frymëzohej ndryshimi, sesa të krijojë diçka me këtë histori. Në fund të aktivitetit, të rinjtë i drejtuan pyetje nga më të ndryshme regjizores, duke treguar kështu interesin e tyre për krijimin e historive personale.